Flasim tani për kryeqytetin. Tregu i gjelbër në Prishtinë vazhdon të mbetet në gjendje jo të mirë. Komuna e Prishtinës ende nuk ka marrë ndonjë hap në drejtim të ndërtimit të tregut të ri, por që nga nesër shitësit ambulant përreth këtij tregu, të cilët tash sa vjet kishin zënë trotuaret, do të largohen. Në orët e pasdites ata veç kanë nisur me largimin, donë se thanë se do të protestojnë për këtë vendim të komunës. Eset Haxha shites prej vitesh në afërsi të tregu të gjelbër në Prishtinë. Çdo ditë vjen këtu për të shitur produkte të ndryshme, por ai sot duke i shqetësuar pasi që nga nesër nuk do të mund të ekspozoj më produktet e tij pasi që Komuna e Prishtinës ka marrë vendim që t'i largoj të gjithë këta shites nga rruga. Edhe Eseti duhet ta liroj hapësirën nga sot në bazë të vendimit të komunës, por sa ai nuk po pajtohet me këtë sepse si thot, nuk ka ku të shkojë. Ka qenë përparimi këtë. Ka bisedu me mua, kena foli, kena honë që i kena nuk kënë zhjithë mirë se nuk kemë ku shkojmë. Për me qef jemi njëzë që të nga bëve anë mrena si për parimi, si ajtjeti, nuk jemi njëzë që kuptojmë. Jena njëzë që kuptojmë, na, i dim se dhe që 40 vite i bënëm në treg, asni një njënë nuk në ka posë kërkjoj, për 2 ditë, hajtë se përjmë. U piqen këta njëzit, ti përdo mi mytë ta njëzit, jenë njëzit pa punë, jenë njëzit varfën, jenë njëzit ka të nërë që dalë me fitu një cent, pja e këtë cekët në të bukës, pja e ka shatën e bukës pe i goje, pe që njërin në rrugë. Eseti thotë se do të protestoj. Unë i porë jam që ju pri shokve, kena mi imrena dhe momentin e fundit, dhe në momentin e fundit, na qënë ku dushë, s'kem ku shkujmë. Kena mi që u duhet, kena me konkretorit, bo që ka dushë është e jutja. Një shqits tjetër që del në këtë pjesë të tregut që 33 vjet, thot se largimin nga ky vend për të mos shitur më i ia vështirëson jetesën. Ka thonë edhe Isa Mustafa, ka thonë edhe Shmenda Miti, po edhe kë, u do ka modh vuta për me nënrejsh tregun edhe, apëton, me bo tregun si treg. Po këti kë për dhe të besh hish më pe ju dhe, apëton. Na s'kem ka shkujmë, ku më shku në tash? Tash e se zonë, asë nuk gjonë vend me punuë, po shumë problem. Po konë mirë, kësë sekretar, edhe si vjetë dhe për vitri, me në adonë që të dyshimu s'ka ju ka pak, dhe të nga bën një favene. RTK ka bërë përpjekje që të marrë një prononcim nga drejtoria inspeksionit, por nuk kanë qenë në dispozicion për të deklaruar. Në orët e pasdites së sotme, shitësit ambulant po i largonin gjësendet dhe tezgat nga rruga që kishin zënë këtu për shumë vite.